një mik tjetër i Bundestagut Gjerman, kësa radhe i Partisë Socialdemokrate Gjermane, deputeti Metin Akverdi, antari Komitetit për Çështjet e Bashkimit Europian në Bundestag, është sot në Kuvendin e Shqipërisë dhe më pas edhe në takime me zyrtar të lartë të qeverisë shqiptare. Dua ta them me zot shumë të lartë që Partia Socialdemokrate Gjermane, pjesë e koalicionit qeverisës Gjermani, cila drejton disa prej ministrive më të rëndësishme nga zëvendës kancelari, ministrinë e jashtme, ministrinë e çështjeve për të bashkimit evropian, të financave, të drejtësisë, është një mbështetëse e madhe e procesit të zgjerimit më tepshëm të bashkimit evropian, por ajo që është më rëndësishme për ne, socialdemokratët gjerman mbështesin hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe një vendim pozitiv të Këshillit Evropian më 28 qershor. The word is yours now. Thank you. Thank you for having me here. It's my first time in Albania, so thank you. Thank you for your time. The two parties, sister parties, having the same opinion on the enlargement process of the European Union. We want to have progress on this one. So next month will be hopefully a big decision, an important decision, not only for Albania but for the European Union. And we agree on this process, and we have agreed for a long time. So, është era e parë pra për deputetin e socialdemokrat gjerman që ndodhet në Shqipëri. On an enlargement process, of a membership process of Albania that is not only in favor of Albania but also pra jo vetëm që partia e tij është në favor pra dhe në mbështetje të Shqipërisë për sa i përket procesit të integrimit që është të Shqipërisë në bashkimin evropian. Things will happen at the end of next month and that progress will be made in the future and I'm looking forward to come back again. Shpresoj të vi sërish sot dhe gjithashtu është optimist për ato që do të ndodhë në të ardhmen, jo thjesht për sa i përket vendimit që do të merret pra në fund të qershorit. Kujtojmë që në fund të qershorit do të jetë Këshilli Evropian që do duhet të vendosë pra lidhur me propozimin e bërë nga Komisioni Evropian për çeljen e negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Është Këshilli Evropian që vendos në fund të qershorit, janë krerët e vendeve anëtare, krerët e shteteve apo krerët e qeverive. Siç edhe ndoqët ishte Tauland Balla pra deputeti socialist që ka prezantuar në mënyrë këtë vizit një miku të vjetër e ka quajtur ai të Bundestagut gjerman që ndodhet në kuvendin e Shqipërisë për disa takime brenda kuvendit, por gjithashtu do të ketë takime edhe me krerët e institucioneve.